Shoqata e personave me aftësi të kufizuar, Handicos në Ferizaj, në vazhdimësi ndihmon pjesëtare të saj me karroca dhe mjete të tjera të cilat ata ka nevojë për të kryer nevojat të përditshme. Enver Kosumi, menaxher i programit të kësaj shoqate, tregoi se së fundmi kanë dhuruar 40 pako higjienike si mbrojtje familjeve të pjesëtarëve kundër COVID-19. Në Handicos që nga muaj korrik është duke implementuar një projekt kod ofrimin e shërbimeve në bazën e shtëpe për të rritur me aftësi të kufizuar si reagim ndaj COVID-19, i mbështetur nga zyra e Bashkimit Evropian Kosovë në partneritet me Save the Children. Në kodër të këti aktiviteteve, Handicos ka parapo dhe mbështetjen e anëtarëve dhe familjeve tyre me pako higjienike sanitare si reagim për mbrojtje ndaj COVID-19. Kosumi tuti na tregoi edhe për kërkesat e tjera të cilat drejtohen çdo ditë në këtë shoqatë. Personalisht, Handicosi si organizat, përveç se ofron shërbime rehabilituese edhe për fëmijët të rritur me aftësi të kufizuar, ne mbështesim edhe me pajisje ndihmëse asistive, karroca, kukza dhe pajisje tjera për që ndihmojnë lëvizjen lirë. Mirëpo nuk në vazhdimësi edhe avokojmë për punësimet e personave me aftësi të kufizuar dhe ndikojmë të institucionet dhe të kompaninë private për përcimin e personave të kufizuar në bazë të ligjeve të aplikueshme në Republikën e Kosovës. Si tjetër e këtyre personave me aftësi të kufizuar është ende punësimi. Shoqata Handicos është një ulidhse mes këtyre të fundit dhe punës. Se i përket punësimit, Handicos vitin e kaluar veç ka punësu 3 vajza me aftësi të kufizuar me njënën prej bankave të shtetit në Ferizaj. Mi po vazhdimisht edhe vitin e kaluar kemi pasur edhe 2 që kanë kryer praktik punë në kodër të qendrës së punësimit të Ferizaj. Mirë po tash jam të identifikuar në përmjet vizitave në familje, jemi të identifikuar personat të cilët kanë përfundu fakultetin dhe mi referu në qendrën e punësimit, më regjistru si të papunë dhe me këshu mundësi të na e të punësimit tëre. Shoqata Handicos është themeluar në vitin 1983 dhe ka rreth 8 fëmijë anëtarë në gjithë Kosovën.